Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Leximen nga libri Imam Bukhariut. Hadithi i sehvi sejtës. Abdullah ibn Mes'udi radiallahu anhu tregon. Pejgamberi Allahu sallallahu alaihi wasallam fali namazin. Nuk di nëse bëri më shumë apo më pak rekate se zakonisht. Dhe kur mbaroi e pyetën: O i dërguari Allahut, a është bërë ndonjë ndryshim në faljen e namazit? A i tha, jo, çfarë ndryshimi? I than, fale kaq dhe aq rekate. Për këtë arsye, a i u këthyje ka kibla, u ullë në gjunjë dhe ra dyherë në seçte, e mbaroi faljen me selam në të djathë dhe në të majtë, pastaj u këthyje nga ne. Dhe tha, padyshim, po të vinte një gjë e re në lidhje me namazin, sigurisht që do t'ju kisha njoftuar për të. Por, me të vërtet, edhe unë jam njeri ashtu si që jeni ju. Haroj, ashtu si që haroni edhe ju. E po të haroj, atëherë ma kujtoni. Edhe kur dikush nga ju dishon për faljen e ti, le të përpiqet të gjej ajo që ka është më e sakt në mendimin e ti. Dhe le të bëj si pas mendimit të ti. Pastaj, le të japë selam dhe le të bjerë dyherë në seçte në fund të namazit dhe të përfundoj me selam.